Tu ardhë, thash, hajt, ti është t'jashtë aj syta për E lumit, ka pos ndriçim, dritës, që u po, krejt edhe reka, po reka u konë me e naltë. Ofër, kum sharru po të kallzoj drejtën, kum rreziku. Qysh kum rreziku, po të kallzoj drejtën, thash me hup jetën tem, veç me pshtu fëmijën. Se më ka dhimë si një vlodi jem. Ngushllime familjes, atë moment kum bërtit. S'kom pas fuqi ma shumë. Bërtimja ime ka ndolë krejt mahalla. Kur u dolë mahalla, unë s'kom mujtë me hi aty, në rekë, për menjëherë. Qysh me hi unë, se unë me gjithë me to ishna shku. Se shumë u konë fellë. Ma dha zoti fuqi nina në shitore te market me meri. Kum bërtit. Thash, fëmija që urë për 3 orë e gjysë, thash, thash, unë e posh. Tu ecë në rrugë, tu e, e bojt volt e ujit. Atë moment, unë kanë nimu, faleminderit për tynve. Nuk unë konë vetë, unë konë vetë i teti i dheti. Edhe momentin, kom posa fat, ju me ksy, po ju më shku një 5 metra para djalit, edhe e kom prit djalin të ardhë për me janë gjitë. Edhe kom kap djalin, kur e kom kap djalin, edhe këta shokët e mi, nëse i shikon ata, unë bashkë me to ishna shku. Po të kallzoj drejtën. Kam dëshmitor, ofër 50 vetë, që e kom dole, e kom lyp, për hir të Zotit. Mu ka dhimë si një vlla i jemi. Atë moment, e morëm, djalin, e qetën në asfalt, s'ka pos ndriçim, e kena morë, ku ka pos ndriçim. Kalusit që kanë kalu, nuk pinja, ka dhënë ndihmë djalit. Ka pos puls. Ma atë moment më ka u vidia mu.